Duhet jeshe veshur, yes! Ishe dorsha? Pa më dorsha mira? Ja, tre. A o pjaqin? A të u të dhe. Ba ishe dhe duke hangur. Pa një pinata. Qash? Rike, je ok? Rrëve? Për jamaj që bërë. Qëpate? Po, je ok? O, sa o brava mi region. Po shku më të dy, ma që dhe cika? Mos prit Loria me atë. O, sa e brava këmë. Jam vullu me rëpë. V-Power, SCP and Oil. Yes! Taksisë këti, rruga, ting-ting. Hyp këtu. Patapau, hyp! Okej. Të nuk më shënë gjëra. Po se ndosht në kështë të dikush. O, po, para. Uf, dhe? O, prapë themi nga një ta rrugë? Jo, më duke se jo. Nështë përblejim shumë, keni bërë rrugën back. Hoppa, hoppa, hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Se shishë e ka marrë hejtin. Bishum! Yeah! Ua! Ha, si shkoj. Falenderit, falenderit. Falenderit. Bona kom, e më të sopa. Po hajë që këto kungujt këtu më knaqen. Hajde, hajde më qikë më abet, hajde.